Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka deklaruar se dialogu për liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian mbetet një nga prioritetet kryesore afatshkurtra të qeverisë së tij dhe se ekzekutivi mbetet i përkushtuar të mbyllë këtë kapitull në afatin sa më të shpejtë të mundur, në mënyrë që qytetarët kosovarë të udhtojnë pa viza në vendet e zonës Schengen e gjithnjë në përputhje me rregullat dhe normat e Schengenit. Këto komente kryeministri Mustafa i bëri gjatë takimit të Komitetit Drejtues për liberalizimin e vizave. Kushtoi se përkundër angazhimit, përkushtimit dhe progresit të arritur në adresimin e kërkesave që dalin nga të gjitha bllogjet e udhërrëfyesit për liberalizimin e vizave, fatkeqësisht qytetarët tanë ende nuk munden të lëvizin lirshëm në shtetet e zonës Schengen dhe ballafaqohen me procedura të tepërta dhe burokratike për të pajisur me viza. Pjesë e angazhimit tonë, tha Mustafa, do të jetë që të evitojmë edhe faktorët shtytës të cilët ndikojnë në migrimin e qytetarëve tanë. Do t'i bashkërendisim me vazhdimsi veprimet e ministrive dhe agjencive qeveritare për të parandaluar migrimet e parregullta. Javët e fundit është vënë re një shtim i numrit të kosovarëve që largohen në rrugë të paligjshme, duke kaluar përmes Serbisë dhe Hungarisë në drejtim të Gjermanisë. Kryeministri kosovar ka thënë se liberalizimi i vizave do të sjellë edhe uljen e kërkesave të tilla për azil nga qytetarët. Sipas tij, qeveria e Kosovës do të bëjë gjithçka që dialogu për liberalizimin e vizave me Bashkimin Evropian të jetë sa më frytëdhënës dhe viti 2015 të shënojë edhe përfundimin e këtij procesi. Në këtë drejtim, ai ka ftuar Ministrinë e Integrimit Evropian si koordinatore e procesit të dialogut për liberalizimin e vizave, që së bashku me institucionet e tjera përgjegjëse dhe mekanizmat shtetëror, të adresojë edhe çështjet e mbetura në këtë proces në një afat sa më të shpejtë.